Për të folur më shumë për censin, dhe do të ndalemi kryesisht në Himar, atje është gazetari Stavri Marko, i cili do të na përcjellë më shumë detaje, më shumë informacion se çfarë ndodh në Himar, si po zhvillohet procesi i popullsisë atje. Stavri, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Ka patur një denoncim sot, sikur se e dëgjuam edhe nga kryetari i PBDN-s Vangel Dule, i cili ka shprehur pretendimin se me censi po kryhen shkeljen, në fakt e dëgjuam zotin Dule. Si po kryhet ky proces në Himar, Stavri? A ka probleme të tilla? Në fakt, ende nuk e marr informacion se kur do të vinë raportuesit, po informacit e përkohshëm të censit, dhe shumë familje janë në përshpira në pritje. Nuk kemi një të dhënë që një datë caktuar ose një copë letër ose një telefon që do thonë që ju lutem që ndroni në shtëpi dhe t'ju regjistrojmë. Por popullata është skeptike. Përse? Është skeptike për faktin sepse do të thonë ne kemi të bëjmë me një institucion shqiptar i cili le të jetë i monitoruar nga BE. Përsëri, do të thonë këtë lloj manovrash politike për ashtu si kundër deklarua dhe nga zotit Dule, me të drejtë, po shkojnë dhe një pafundësisht dhe një situate e cila nuk të prodhon asmish, as peshk, i thonë. Nuk kanë besim, nuk duket këtë mirë, besim. Mirë, pse janë skeptik se Himariotët të vinë? Himariotët, Stavri, procesi, pra, anketuesit nuk kanë ardhur fare deri më tani në Himar, më the. Pse janë skeptik, pse e paragjykojnë? Ideja është që njerëzit nuk ka shumë kohë që të kenë mundësi dhe të japin prioritet të lënë punën, të lënë hallet që kanë, shumica do të vitë të regjistrohet. Pra duhet një përgjegjshmëri akoma më e madhe zyrtare për të bërë të mundur deklarimin e personave. Megjithëse unë jam krejtësisht kundër në pikpamja ime si qytetar që kjo lloj regjistrimi më duket sikur shkon në zyrat e hetuesisë. Nuk ka ndonjë gjë më të thjeshtë, më e bën sa më ndërlikuar me pjesor të madh me po do vinë ata në shtëpitë tona, Stavri, ata vinë në shtëpitë tona, nuk shkojmë ne në zyrat e tyre. Bruna, një sekondë, ta sjeroj mirë këtë, okay, kjo është gjithmonë është pikpamja ime. Do me thënë, nëse do kemi të bëjmë me kërkesat të cilat parashtrojnë veçanërisht nga komunitetin ndërkombëtar, unë dua të di cili komunitet ndërkombëtar e thekson censusin, sepse censusi ka qenë gjithmonë database-i kryesor në të cilën shtetet mbështeteshin kombet dhe shtetet në përgjithësi, të cilat regjistroheshin në zyrat e OKB-s. Pra, unë, mendimi im është pse do të bërë nga bashkimi Europian, ashtu si që kundru bë edhe në vitin 2011, me një procedur tejt të ngopur në pikpamja nacionaliste, ndërkohë që ajo është fare e thjesht, mund të apet një zyrë OKB-s, një zyrë, apo nuk e di, ndoshta një zyrë, si që ka qenë në kohët e para, të cilat ka qenë më të thjeshta, nuk ishin kajtë ndërlikuara, pyetësor për televizione, pyetësor për pasurira, të cilat nga trojnë edhe vetë deklaruesin, se që pun ka deklaruesi që të mirëpresi fjela vjen në grupin e regjistrimi dhe nga nga tjetër të rritë 3 orat i duke përgjigjur pyetjeve të kota fare, pa kuptim. Rëndësishme është që njerëzit duhet vetë deklarojnë dhe mënyra më e mire vetë deklarimit unë besoj se nuk është kjo situatë. Tani, sta vend ta kuptoj diçka, ju pse të bëhet nga bashkimi Europian, nuk keni besim as nga bashkimi Europian, se mirë nga institucionet shqiptare nuk keni besim. E kuptova qartë unë, apo mos jam gabimu, nuk e kuptova. Sigurisht statistikat që unë, mendoj, kjo është pretendimi që mendoj unë, më thënë, çdo gjë bazohet në rregullsinë e një shteti, përsa e përket popullsisë së vetë, bazohet në të dhënat e OKB-s. Që çdo gjë merë zarafit nga të dhënat e OKB-s. Pastaj, se në cilën aleancë përfajsohesh, si kumë ne përfajsohemi në aleancën e NATO-s tani, edhe bota fondajet, për vetë bipolare, tripolare, ne do më thënë si takojmë asaj aleancë tjetër në kuptimin e të dhënave, statistikave të një shteti. Pra, ne po shkojmë të një
polarizimi të skajshëm edhe neve statistika do t'i marim vetëm nga Bashkimi Evropian, fja vjen, ashtu si kundër dhe bëhet e financimi. Mua kjo nuk më pëlqen, sepse në fund të fundit të çdo zgjidhje dhe çdo në të ardhmen, ose ka treguar vetë koha që OKP-ja ka luajtur rolin kryesor për sa i përket statistikave të popullsisë në gjithë botën. Neve referohemi një Wikipedia, referohemi një BE dhe asgjë tjetër, nëse pranojnë ata si qenë, nëse ata thonë që në rregull shumë i ka dalë censusi, nga ana tjetër njerëzit janë pak naqur. Sigurisht, cili është shqetësimi juaj me këtë mënyrë apo me financimin dhe me vëzhgimin nga ana e Bashkimit Evropian të censusit? Çfarë shqetësimi kanë himariotët, domethënë? Çfarë i shqetëson? Lidhur me rezultatin që do të dalë nga ky census i realizuar në këtë mënyrë. Prania e tyre, pra prezenca e tyre është më së kuptueshme që ata vinë të votojnë, vinë, kalojnë pushimet, vinë 3-4 herë në vit në Shqipëri, dhe do të vinë dhe këtë herë për shkak sepse e shikojnë, përpjeket e tyre shikojnë në një koncept tjetër të një shteti modern, që duhet të vetë deklarojnë bindjen e tyre politike, më falni, etnike, kulturore, gjysore, fetare, sepse është një standard i cili Shqipëria nuk e ka përcuar në njëherë, edhe në kohën e diktaturës, më thënë ishin falsa të gjitha. Kështu që ne vazhdon sistemi i falsitetit nga sistemi në sistem, dhe njerëzit janë të pakënaqur, grupet etnike janë të pakënaqur, si ku në ndodhë që asnjë nga shtetet, dhe të ashti që kanë pjesëtar të minoritetit në Shqipëri, nuk e njef censusin e Shqipërisë. Uroj që dhe këtë census të fundit ata ta njohin nëse do të bazohet në faktet të vërteta. Po pra, pasi të vinë anketuesit, pasi të përfundoj, atëre mund të dalin dhe me një përfundim lidhur me rezultatet e këtij censusi. Sepse ende pa nisur, ende pa ardhur në himar, ju jeni skeptik dhe keni kaq shumë rezerva. Jo vetëm që aq më tepër që nuk bëhet vetëm nga institucionet shqiptare, por është edhe ndërmjet me financimin dhe me asistencën e Bashkimit Evropian. Kisha dhe diçka, Stavri, më the pak më herët që nuk po na thon kur do vinë anketuesit, që dhe njerëzit të dinë mos qëndrojnë në shtëpi. Mendon se kjo është e qëllimshme? Sigurisht. Në këndvështrimin tim, të paktën në rajonin e Marrës edhe kryesisht në jug, ashtu si kundër shprehjes së zotit Dule pak më parë, e shoh që Dule i kishte dha sinjalet e alarmit që diçka po ndodh. Edhe ndoshta e fut edhe në atë spektrin më të gjerë akoma që njerëzit mund të kenë frikë nga propaganda e madhe. Keni një deklaratë Omonias, lutem, mund ta lexoni që ishte i bënte apel qeverisë shqiptare për këtë lloj terrori që bëhet në propagandë, në media, e cila mund të ndikojë në rezultati fiktiv të censusit në Shqipëri, dhe i bënte apel komplet ndërkombëtar që të merrte masat, sepse nuk po shikojtë asgjë në fakt, ashtu si kundër duhet të ndodhte. Ashtu si kundër e thave zoti Dule që ku është qëllimi këtu që nuk po e njoftojnë? Se dhe në lagjën time me Sadiu nuk kanë ardhur akoma anketuesit, por nuk mendojmë që ka diçka të qëllimshme këtu. Po në lagjën e jemi, edhe kur banojnë në Tiranë, sigurisht që në lagjën time jam, kalojnë. Po kur kemi të bëjmë në rrethana të përcaktuara siç janë zonat e nxehta si në Marrë, kryesisht në jug, ku ka prezencë minoriteti dhe minoritetet e tjera, sigurisht ata janë të alarmuar sepse ata duhet vetë deklarohen, e kanë një mundësi e cila nuk i jepet shpesh, por nuk kanë besim, thjesht nuk kanë besim tek statistikat e shtetit shqiptar, si çdo gjë. Nuk kanë besim në hipoteka, nuk kanë besim në proceset e votimeve, nuk kanë besim. Ju keni belerin në burg, një burgosë politik. Dakor, pra po në Shqipëri po. Stavri, në Shqipëri jetojnë, s'kan besim, deri më tani aty kanë jetuar me institucionet shqiptare, e kanë patur gjithë marrëdhënien e tyre. Kështu që tani dhe kjo dhe ky pretendimi i vazhdueshëm që s'kemi besim, ku do t'i çojë?
Por una, 12 vjetë më parë, unë përshiva në propagandën kësaj për këtë censusit në mediat shqiptare dhe kemi bërë akoma debatet të mëdhaja në atë kohë. Sigurisht që e vetja mënyrë ishte që qeveria shqiptare të pranonte me ligjë, si që ka pranuar tani që njerëzit e shpreshin. Dhe e di si ishte propaganda, ishte po aqe e gërsa është tani, në të cilën në televizionet unë bajashin duke thënë që do të gjopitjet kushdo që do bëjnë një deklarim të rem, që është përsa e përket komësis dhe fes. Por, në fakt, statistika ndodhën, krejnë dryshe, ishin të paktën për komunitetin grek, ishin dërmuse, ishin befasuse, ishin edhe të papranushme, edhe të komunitetit ortodoks. Kështu që reagimet që atëherë ishin të menjëhershme nga Omonia, nga qeveria greke, nga qeveria rumune, nga qeveria bulgare, vetëm të po të shikosh procesin që lindi midis vetës bulgare, një vit përpara Shqipërisë, për rastin e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, Bullgaria për dy vendet ishte shumë skeptike për sa i përket ligjit për minoriteteve dhe për njohjen e minoritetit bullgar. Kështu që ju e kuptoni që domethënë kërcënim që ju bë Shqipërisë veçanërisht për minoritetin bullgar, përgjigjja ishte shumë e thjeshtë nga ana shqiptare me një copë letre e njëjti. Pa mbledhur parlamenti, pa vendosur rregullat e reja loje, po menjëherë pra Shqipëria kur bëhet fjalë përpara një thyesnie ndërkombëtare, qoftë edhe shteti bullgar, sigurisht që do të tregohet më e mençur që të bëjë leshime. Më that herën e kaluar që kemi qenë në një intervistë bashku, ju dha atëherë zhvilluat vetë një census në Himar. Dhe sigurisht kishte të tjera, kishte tjetër rezultat nga ai që u zhvillua, nga rezultati nga censi kombëtar. Këtë herë do të organizoni një census vet? Unë nuk jam pjesë e Omonias, Omonia në djenin tuaj. Në Omonia po, në djenin tuaj. Unë kam mendimin, po sigurisht Omonia ka taglin për ta bërë atë. Siç e bëri, domethënë një muaj pas, mos gaboj, një muaj ose dy muaj pas censusit të vitit 2011, Omonia bëri censusin e vet, organizoi, mblodhi firmat, bëri deklarimin se cili u vetë deklarua dhe arriti në një përfundim që Omonia nxori në shifrën maksimale, domethënë sa ishte statistikore, nxori 286.000 greqë etnik që jetonin në Shqipëri. Ato janë shifrat e Omonias, nuk e se i themu. Stavri, ju e toni mes Tiranës dhe Himarës, e besoni këtë shifër? E njëri shumë mirë Himarën, sa Himariot jetojnë, sa janë kujdiun minoritarë, sa janë ortodoks, pra, e besoni këtë shifër? Unë nuk kemi prirur të flasë me shifra, nuk më përqenjë statistikat, më dhe më vetëm sa analizohet. E keni bërë këtë shifër, e keni bërë këtë shifër dhe në një emision tjetër, përveç emisioni që kemi qenë së bashku, dhe ka patur goxha reagime. Po, ndoshta, po, unë nuk kemi prirur të komentoj shifra që jep një organ zyrtar si që është Omonia, dhe të poesia politike e Komitetit Grek në Shqipëri, ndoshta shifrat që nxjerr censi kombëtar i komentoni, përse ato jo? Po censusi kombëtar, po të kemi një përbashkët. Do të thënë, ti futemi për pak gjeopolitikës. Në vitin 1992, të dhënat nga Departamenti Amerikan i Shtetit, në 92-shin klas, ishin qeveria shqiptare nxirte 59.000 atë 89 censusin. 59.000 etnikë që jetonin në Shqipëri. Atë zonat minoritare ishin zonat Gjirokastër, Saram, nuk njifte as Korçën, as pjesë të Vlorës ose të Himarës që ndodhen ka komunitete greke. Ndërkohë, të dhënat burimet nga organizatat greke, Federata e Panë e Periodëve për Shumën të Amerikës, ishin për 480.000. Ndërkohë që statistikat nga Departamenti Amerikan i Shtetit ishin 265.000. Pra, kemi tre shifra, të cilat, flasin Departamenti Amerikan i Shtetit, flasin CIA. Pra, kemi tre shifra, të cilat nuk korespondojnë me njëra tjetrën, por sikur të marrin të besueshëm vetëm të Departamentit Amerikan. Çfarë viti ishte kjo e Departamentit Amerikan të Shtetit? Kjo ishte 92-shit.
kjo është e 92-shit. Po kanë kaluar shumë vite stabri, pse të njëjtë? Ashtu tani, tani megjithëse kemi kaluar shumë vite, dhe të dalim përsëri aty ku ishim, ku jemi tani? Jemi gati 30 vjet më pas. Po, 31 vite më pas. Statistikat për sa i përket Shqipërisë, çdo vit janë bërë nga organizatat jo qeveritare, për sa i përket raportit, kjo është më bindës, raporti vjetor i drejtë të njeriut, të çdo shteti në botë, që jepet gjithmonë në fillim viti. Në statistikat gjithmonë ka marrë pjesëmarrës në këto raporte ka qenë organizatat qeveritare dhe kryesisht Soros. Kështu që edhe këtë besoj se nuk janë më bindëse, si kurse ndodhë që po të shikoni sajtin e CIA-t, Facebook për Shqipërinë, do të shikoni që ka gjëra që nuk janë të qarta për sa i përket censusit, sepse mungoi edhe 18% në censusin e vitit 2011. Kjo mungesë e popullsisë nuk e përcakton se kush ka munguar. E qartë. Pra kemi të bëjmë me një gati me një dyshim të censusit gati 20%, 18-20% sa ishte popullatës, e cila nuk është regjistruar, më i po ajo nxjerr një problematikë të madhe. Okej, mirë, Stavri, ne shpresoj të kemi një tjetër intervistë së bashku, kur të përfundoj censi, kur të dalin rezultatet, dhe shpresojmë që edhe himariotët të ndryshojnë mendim, të kenë më shumë besim, edhe nga censi që zhvillohet nga institucionet shqiptare në bashkëpunim dhe me bashkimin evropian. Në varësi se do të dalë. Ajo që thoni Bruna është vërtet, problemi është që duhet përgjegjësimore institucionale dhe duhet. Po le të mos e paraqyjojmë. Shpresojmë që këtë herë do jetë ndryshe. Sigurisht, nuk ka filluar akoma. Unë jam i bindur që ju do shikoni vetë, do i filmoni që i marrë do vinë të organizuar me ato busi që vinë për votime. Ato janë në besnik, për sa i përket, domethënë, vetë deklarimit. Ata as nuk e din as kur do vinë anketuesit, kanë ardhur që tani, janë në pritje. I marrë jotë. Me sa shikojnë, kemi 2 muaj ko. Do vërtetoj, do shikojnë. 1 muaj gjusko, do shikojnë presionin që do ndodhi edhe nga vetë BE-ja. Do shojmë se si do i përgjigjen popullit në vetë zyrtarët, regjistruesit, se tjetër nuk është natyrshme, nuk është në moralshme që dhe nuk është ndeshme që mos regjistrohet një pjesë e popullatës e cila ka dhe pretendimet e veta. Patyshim. Stavri, falenderoj shumë. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit edhe juve.